Pronari I klubit të futbollit Chelsea, Roman Abramovic është një nga 7 oligarkët rusë kasetet e të cilve janë bllokuar nga qeveria britanike. Për shkak të sanksioneve të ndërmarra ndaj tij, Roman Abramovic aktualisht është në arratin, ndërsa sipas mediave ndërkombëtare mund të ketë mbërritur në Moskë. Pronari I Chelsea fitoi miliarda pasi bleu një kompani nafte nga qeveria ruse në një ankand të manipuluar në 95-ën. Abramovic pagoi rreth 250 milion dollar për Sibneft përpara se të ia shiste qeverisë ruse për 13 miliard dollar në 2005-ën. Avokatët e tij thonë se nuk ka asnjë bazë konkrete për të pretenduar se ai ka grumbulluar pasuri përmes kriminalitetit. Miliarderi rus u sanksionua nga qeveria e Mbretërisë së Bashkuar javën e kaluar për shkak të lidhjeve të tij me presidentin rus Vladimir Putin. Asetet e zotit Abramovic aktualisht janë ngrirë dhe ai është skualifikuar nga pozicioni si drejtori I Chelsea Football Club. Miliarderi rus ka pranuar tashmë në një gjykatë në Mbretërinë e Bashkuar se ai ka bërë pagesa korruptive për të ndihmuar në marrëveshjen Sibneft. Ai u padit në Londër nga ish-bashkëpunëtori I tij I biznesit Boris Berezovski në vitin 2012. Abramovic fitoi çështjen, por ai përshkroi në gjykatë se si ankandi origjinali Sibneft ishte manipuluar në favor të tij dhe se si ai I dha zotit Berezovski 10 milion dollar për të paguar një zyrtar të Kremlinit. Dokumenti thotë se qeveria ruse u mashtrua për 2.7 miliard dollar në marrëveshjen e Sibneft, një pretendim I mbështetur nga një hetim parlamentar rus I vitit 97. Dokumenti thotë gjithashtu se autoritetet ruse donin të akuzonin zotin Abramovic për mashtrim. Ish-krye prokurori I rus Yuri Skuratov, I cili hetoi marrëveshjen në vitet 90, ka konfirmuar në mënyrë të pavarur shumë nga detajet në lidhje me shitjen e Sibneft. Skuratovi tha BBC-s se në thelb ishte një skemë mashtruese ku ata formuan një grup kriminal që lejoi Abramovic dhe Berezovski të mashtronin qeverinë dhe të mos paguanin paratë që kjo kompani vlente me të vërtetë. Sipas tij Abramovic mbrohej nga ish-presidenti rus Boris Jelcin. Ai thotë se dosjet e zbatimit të ligjit për zotin Abramovic u transferuan në Kremlin dhe se një hetim nga Skuratov u ndal nga presidenti. Dokumenti thotë Skuratov po përgatiste një çështje penale për konfiskimin e Sibneftit në bazë të hetimit të privatizimit të tij. Hetimi u ndal nga presidenti Jelcin. Skuratov u shkarkua nga detyra. Skuratov u shkarkua pas publikimit të një kasete seksuale në 99-ën. Ai thotë se ishte një thurje për të diskredituar atë dhe hetimin e tij. Ai tha se gjithë kjo ishte padyshim politike, sepse në hetimet e tij ishte afruar shumë me familjen e Boris Jelcin. Duke përfshirë këtë hetim të privatizimit të Sibneft. Abramovic u fut edhe më shumë në rrethin e brendshëm të Kremlinit, kur Vladimir Putin erdhi në pushtet në vitin 2000. Gjatë kësaj kohe, Abramovic formoi një partneritet me një firmë tjetër për të blerë Slavneft, por një kompani rivale kineze po planifikonte të ofronte pothuajse dy herë më shumë. Shumë njerëz të fuqishëm nga Kremlini deri te Parlamenti Rus do të humbisnin nëse kinezët do të fitonin ankandin. Dokumenti thotë se një antar I delegacionit kinez u rrëmbye kur ata mbërritën në Moskë për të zhvilluar ankandin. CNPC, kompania kineze, një konkurrente shumë e fortë, u desh të tërhiqej nga ankandi pasi një nga përfaqësuesit e saj u rrëmbye pas mbërritjes në aeroportin e Moskës dhe u lirua vetëm pasi kompania deklaroi tërheqjen e saj, tregojnë burimet, duke implikuar sërish figurën e Abramovic. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.